से हाँ जना, हमारे भाई जू के ऐसा था कि आज चुके लोग बोल दो क्या पता वो सही मो Unë jam një përfaqësuese, do të thonë nga një grup i të rive që mora iniciativën për me thonë këtë intervistë. Jam një përfaqësuese e grupit të estradës të teatrit të rive normalisht, por ne kena dorë me kanë qysh në ditën e parë që është bërë protesta e heshtur për teatrin kombëtar. Është edhe grupi i Atelis që na u bashku për këtë nisë. Ne si monument kulturor teatri, nuk jam kundra një teatri të ri, jam krejt dakord sepse gjanat e reja jam shumë dakord për mu promovu edhe mu zhvillu normalisht si qytet. Por jam kundra një teatri të kombëtar, sepse si ju hupi vlerë në mënyrën ma çuditshme, ma tinzare. Dhe për mendimin tim unë kam kenë shumë keq, jam një shumë keq në të momente, sot që kur jam qunada dhe kam pa video se si ishte shkatru një teatr bolle dhe drejtorisha shkollës në një intervjist, drejtorisha teatrë më falin për emocionit, në një intervjist ka thonë bolle akustike në që ka pasaj teatr, pra si monument kulturor është dashtë më rrujt. Dhe unë jam shumë emocionume në këtë ras, sot që unë kam dhonë shumë intervjistet të tjera dhe nuk jam një kaq shumë emocionume, por kam një emocion papam sepse është shkatru një pjesë shpirtit tonë. Tu shkatru një pjesë të shpirtit tonë normalisht që plakët janë shumë të thella dhe ne si artista jena kena marrë këtë njësë me thashtë dhe ma përparë, ne kena dorës me kenë qysh në ditën e parë në protestin e ishtur, por edhe pa me më të arsyshme për me kenë sot. Pra ne unë njëhem shumë këtë shpirtnisht, besoj se edhe kolekte mi, aktorët e tjerë dhe grupi Atelis, pra ne kena marrë këtë njësë që sot me bë këtë protest e ishtur, me i tregu që unë jam teatri dhe unë do t'jem gjithmonë teatri, pavarësisht çdo gjaje. Përshëndetje. Jam Gerti, jam student i vitit 3 në Universitetin e Arteve në Tiranë. Jam nga Shkodra dhe si çdo person që ka lidhje me teatrin dhe jo vetëm, edhe unë jam me një shije të keqe për dy gjëra. Para sepse për shkak të asaj që ndodhi, është shem teatri, edhe e dyta mënyrën se si e kanë shem teatrin. Edhe është një diçka që thënë një shije të keqe. Unë personalisht jam, si më thënë, në fillimet e karrierës, në fillimet e këtij rrugëtimit edhe kur shë se ndodhin këto gjana rreth e rrotull, nuk është se të motivon shumë për me ecë për para. Por, shqyrë që të
paktën teatrin e Shkodrës nuk i ka lindur ajo ideja për me e shem, edhe jena shumë e fat edhe duhet me mbrojt paktën këto. Por jam i mendimit që duhet me na bëmë reflektu se teatri nuk e ka shem vetëm qeveria, vetëm pushtetart, por në një farë mënyrë edhe ne ka pas shfaqje që ka pas një numër shumë të vogël spektatorësh. Edhe kjo të na bën me reflektu këtë paktën teatri që ne i kemi ala, ti mbrojm fort edhe të vim teatër, ta marrim gjallë, sepse teatri nuk e bën vetëm aktorët, po bën edhe spektatori, edhe sepse arti në një farë mënyrë edukon, në një farë mënyrë formon, edhe diktatura në kohën e komunizmit këtë gjë kanë bën. Ken shtyp njerëzit intelektual edhe artistat i kanë ndryll për me përcjell mesazhet që ata kanë dashur. Edhe në këtë ditë në 2020 nuk kam përshtypjen se nuk është e nevojshme të bëj këtë gjë. Kështu që duhet mi vlerësu gjana që ne kena i tesh për para se me dalë në protest, që zoti deri tash nuk i ka lindur ideja për me shem teatrin e Shkodrës, nuk e ka shumë të lehtë, por që sepse e mbrojmë ne, por që kjo është gjë shumë e vëshme, e të vinë teatri në ditë në vazhdim. Pari, si aktivist, mbështes me trup dhe me shpirt çdo qendrestar në çdo cep të Shqipërisë dhe jo vetëm, për shumë nga çështjet që kanë dalë në pah ditët e sotme. Së dyti, sot në Shkodër kanë dalë dy ngjarje në pah gjithashtu. E para është një projekt propozim i Ministrisë së Kulturës që i drejtohet institucionit të Bashkisë Shkodër me një projekt propozim pra siç e thash ku kërkohet të merren në administrim objektet e kulturore dhe shumë hapësira të tjera. Sot në Shqipërinë tonë i vetmi institucion që ekziston është kryeministri dhe e dim që çdo gjë është fshihet pas tij, andaj nuk duhet të lejojmë kursesi. Dhe ky është një mesazh i qartë ndaj tij sot që pavarësisht se akoma qëndron si një projekt propozim, që ne jemi kundër çdo gjaje që cënon pronat publike, pasi i vetmi qëllimi i tyre është me ngrit ndërtesa dhe me shuh historinë e këtij vendi. Dhe e dyta, një ngjarje tjetër po e rëndësishme e qytetit është lirimi apo pothuajse prag lirimi i një grupi kriminal në Shkodër, ndër më të rrezikshmit, dhe disa nga protestuesit që kanë protestuar për teatrin kombëtar kanë vazhduar apo vazhdojnë me kanë të burgosur dhe apo me detyrim paraqitjet. Kjo gjë nuk duhet kurrësi me ekzistuar në një shtet të së drejtës dhe qëndrimi jon duhet të jetë stoik në këtë gjë dhe duhet zgjohena sa më parë që me mbështet njëni tjetrin për te çdo gjajet pasi publikja është e jona. Nuk ka za dytësor, jo jam me një teatr të ri, jo jam pro teatrit vjetër. Jena pro artit, jena pro kulturës dhe kushdo që e cënon një gjatë t'il, do të përballet me ne. Përshëndetje, unë jam një iri i Shkodrës dhe pjesë e stradës Shkodrës e qenës rinore atelje. Kjo gjë që noi, unë mund ta quaj fatkeqësi, me plot gojen, ka lënë një shije shumë të hidhën të fillu tek rinia e Shkodrës, mëson e rinia e tanë Shqipnisë. Sepse në një moment që ne tani në ato u mundu më promovu, ne shohim që një teatër shkatrohet dhe është e ma skandaloze që mund të nohen. As kërkush nuk ka shku nër një teatr të ri, por jo, kërkush nuk ka nevoj me zëvendësu. Përse mas me ba një tepër, një shtes, me ba shtes, me vazhdu, jo me ba një teatr, me prish një me ba i tjetër, jo, me lanat që kena, sepse gjithmonë njëj teatr që ka pas shumë kujtime, edhe kujtimet janë gjaja më të rëndësishme në jetë, se të tregojnë momentet më të mira të karrierës.
si dështimet, si ngritjet në karrierë. Nuk është diçka e bukur me pa se si tanë ata aktor me dalë për teatrit në atë mënyrë shumë brutale, por një ashtu siç e bajnë, një ashtu siç vjedhin në natën, si hajduta që katrunë në teatrin.